Miq, u rikthyem në studio, ashtu siç edhe ju kam njoftuar në pjesën e parë, në mysafirë në studio do të kemi Balbona Mustafën dhe Nol Musën. Mirë se keni ardhur. Mirë se jeni gjatë. Dhe para se të fillojmë bisedimin bashkë, dua të ndaj pra disa fjalë për këta mysafirë dhe që organizatën e tyre që është qytetaria aktive. Në të vërtetë nuk është organizatë, por është grup shoqëror që janë shumë aktiv në përmisimin e gjendjes në Kosovë. E aktivistët gjithandej në botë kanë një qëllim, vendisimin e qytetarëve që të involvojnë mbikëqyrjen dhe veprojnë në forma të ndryshme kreative ndaj një jete më cilësore dhe të shëndetshme që do të përmisonte sistemin e qeverisë, por edhe mendsin qytetare. Ky është misioni që i kanë dhënë vetës, një grup qytetarësh që ndryshe njihen edhe qytetarët aktiv. Është kështu apo jo? Filloj me Nolin që është më i riu, apo me ty Valvona? Apo të rinjët e kanë fjallën? Definitivisht. Atëherë Nol, është ky qëllimi juaj që të përmisoni jetën tonë, të gjithë qytetarëve këtu në Kosovë me veprimit e juaja? Mendoj se ky është qëllimi kryesor në cilën njeri dhe njeri e Kosovës duhet me ndjekë. Ne si grupi Fronti Gjelbërt nuk jemi aty të mbledhur vetëm për I vetë një interes që është, i ju i që jeni grumbulluar është ambienti, është mirëmbajtja, dashuria ndaj natyrës. Po, sepse pa ambient nuk kemi jetë. Ambienti është ajri, uje dhe toka. Pa këto tri faktorë ne nuk mundemi me jetu dhe normal që duhet me i rujt edhe më kujdes për to sa ma shumë që ne mundemi. Dhe si njëri, unë e shë problemin cilën njemi duke e pasë që të dhe në shëqëri. Duke ardhë, duke dalë gjithë dhëtë në rrugë, shën beturina, shën ajrin, cilin është i ndotën, shën lumejt, edhe liqenet, në cilin jënë ndotën antë kontaminume, dhe normal si një iri shqetsohën për të ardhëmën e vendit dhe planetit, dhe kështu që normal që unë e ndjej përgjëtsin për me kontribu në këtë vend. Nol, të ka ndodhë duke e që rrugës e shef një qesë ose një kanache dhe ta marrësh dhe ta kthesh në koshin më të afër që ke, edhe pse s'është e jotja si ke hedhur ti. Shumë shpesh. Paragjykosh nga shokët e tu? Jam paragjykuar në fillim, por tash për momentin edhe... Janë mësuar ata me ty, apo ti ke mësuar se kështu duhet veprojnë gjithë qytetarët? Edhe unë i kam mësuar, po edhe ata janë mësuar me mu, se kur fillova me i bo disa iniciativat mija, për vendisimin edhe për mbledhjen e mbeturinave në lagjet Prishtinës, më kritikoj që në pse po del pa pare me punu për shembol, ose pse po del me mbledh bërlogën e tjetër kujta, nuk të vjen i natë që dikush është duke gjujt bërlogën e të jetë këtu e mbledh. Në fakt, nuk duhet me qenë qashto, e dim që bërlogë është i hedhën për njerëzve të jotë ndërgjatshëm, dhe mendoj që shëqënia jënë vedisu edhe kam po për një me një problem edhe kam ponë po dhe një duhet me u kujdes për ambientin edhe pse nuk është nuk jam beturina tona prapë se prapë është vendi jonë, është prona jonë publike dhe ne jemi përgjens për to. Valbona, ardhja jo të këtu përkon edhe me qëllimin tuaj, dhe më thëmë këne ardhur dhe jeni shembull për të gjithë qytetarët edhe shikuesit tanë që tash janë duke në ndjekur. Se si duhet jemi qytetar aktiv në ruajtjen, në mbajtjen e ambientit, në Kosovën tonë të dashur, në base kështu më së miri mund të duham, apo jo? Nuk mjafton me pagu vetëm taksa, sepse me të vërtitë, sidomos të e po gjendjen në cilën jemi, definitivisht duhet me marrë iniciativa. Nuk do me thonë vetëm në rujtjen ambientit, po në gjdo gjë që në shqetson, si prind nëse jemi, për shembol, nëse në shqetsojmë problemet si prind për sigurinë dhe edukimin e fëmive, prindre duhet me qenë aktiv për me përmirësu cilësin e edukimit. Ka fusha qëndetsist, që unë jam fokusu në ambient, po i kisha inkuraju gjithë kanë që mu fokusu edhe me qenë sa ma shumë qytetar aktiv me përmisu e cilësine e jetës qytetarve. Valbona, kisha shumë arsye për t'ju ftuar sot në studio, për të diskutuar, por një ndërtoj ishte, ajo që më ngasmoj, ishte edhe fotografi që keni postuar kur keni pastruar Badovcin. Edhe
Cila ishte arsyeja shka më e madhja që ju grumbulluat dhe vendosët ta pastroni? Unë e njoh shumë miq që pastrojnë në ambientin ku jetojnë, po nuk e vendosin fotografitë. Qëllimi, do më thonë, është se është e pamundur na edhe kompanit nuk po ja dalin në raport me sjellje tonë. Ja, kemi disa faqe, po të ndërpres, kemi disa fotografi mbrapa, nesh ku po shifën, ku jeni duke punuar, duke pastruar. Po, ajo është, do më thonë, se unë kam shumë meqë që pastrojnë në ambientin e tyre, po nuk i fotografojnë. Edhe nuk është për më unë burë diçka, po aktivitetet e mija dhe të meqëve, do më thonë, i postojmë në media sociale me qëllimin që me i vedisu qytetartë për me rujt një ambient caktum, po edhe një kosisht edhe i vedisojmë për bukurite ati, për shamull Mirushen, kër kemi bëhasë aktivitete, Gërmin, ose ku do me thonë, që ajo është qëllimi që me imsu edhe me do, mi do është ato ambiente, po edhe mi rujt edhe mi u tregu që ka dikush që i do në edhe ma shome dhe i pastron pa rezerva. Dhe më thënë, duhet me pas dashni për ambientet e mrekullueshme që i ka Kosova, edhe atë që e donë edhe mirë në banë, apo jo, sigur fëmijën. E do, pra ndaj e ke kujdesin maksimal për të. E gjësendet e gjetura në liqenin e Badovcit, i keni publikuar prasi shumë fotografit të tjera. Unë lusë regjint në asjele një fotografi me të dhëna, ku keni shpjeguar se sa u duhet materialeve që i keni gjetur aty për të shpërbër. Ja, këtu kemi fotografi në mrapa, një fotografi e realizuar nga ju, ku thot që gjësendet e plastikës në natyrë dojnë ko për tu asgjësuar, pra dhe dire në 1000 vjetë është kosh shumë e gjatë, pas ta i kemi tekstilin sintetik, që thot që 30 dire në 20 vite, shishet e plastikës dire në 450 vjetë, bathjet e gomës dire në 80 vjetë, kanaqet, deri në 80, deri në 200 vite, edhe sfungjeri deri në 50 vite. Vërtet janë vite shumë të mëdhaja të cilave u duhet tyre materialeve të shpërbëhen. Edhe gjatë... Dhe ato shtohen ditës shumë bëhen. Edhe gjatë tërë kësaj kohë, do me thonë, ato lirojnë toksinat ndryshme, që janë shumë dëmshme, si dhe mos është qëtësu se kur i gjejmë nuj, sepse Badovci është në... një liqe që i fornizon një shumic të mirë qytetarve të Prishtinës. Dhe janë i popi këtë ujë. Është shumë shqetsu se kur ato, do me thonë, ato toksina lirohen në ujën që e pim. Procesi pastrimit ujët që e bën ujësiel si është pastrim nga bakteriet, po jo dhe nga toksinat. Do me thonë, nëse nuk kom bo një test... Drejt për drejt, do me thonë, jemi të ekspozuar rezikot... Të ekspozum, se me sa dion e shumë mirë ujrat pastrohen për pije vetëm prej bakterjeve dhe virusave të ndryshën, po jo dhe për i toksinave. Herën e fundit, kur kem në Badovc për me pastru, do me thonë të djelën e kalume, në burimin e liçenit Badovcit, i gjeta dy, si një thonë, shishe të detergjente cifë. Po. Dhe, do me thonë, ajo lirohet me kalimin e kohës. Në liçenin edhe në një licencëren me mija qytetarë funizohën me ujtë pishën, edhe ajo është pa të lirushme. Jo një vjetë, dy vjetë, tri vjetë, por asa i duhen, pra edhe 1000 vjetë për të shpërbërë, dhe për 1000 vjetë radha zi, ajo e krynë punën e sa i duke ndotur licenin, edhe ne ato i duke e pirë. Pra është, kjo në base është arsyeja maj ma dhe që ju bën juve qytetarë aktiva, po jo? Kjo është, dhe më thonë, edhe po më vjen shumë mirë që gjithë do të dite ma shumë, po në bashkan gjithën qytetarë. Dhe më thonë, jeni duke arritur qëllimin të... Definitivisht... Të ngrisni vedijen të qytetarët. Definitivisht, po edhe qëllimi është me rrit vedijen edhe të institucioneve përgjithse, nda i rujtjes të ambientit, sidomos kur është në pytje edhe shëndeti publik. Me sa kemi po në atash gjatë atyne 4 ditve intenzive në Badovc, do me thonë prej orës 10 deri në orën 3-4, nuk kemi hasë në asë një person që kujdeset për sigurin e ujet. Sa jam informu, janë 2 personat e diga, po ata normal që nuk guxojnë me lëshu atë pozitën që e kanë, nuk kemi po shaja për shamu kujdes se uj është i thellë, mund e të mund bytë një fmi, se besa e dion edhe lahen atje, përderi sa i kemi po gjitha ato gjurma. Asë një gjurmë, do me thonë, asë një gjurmë institucionale, kjo është ma shqetsusja, sepse aty
definitivisht nevojitën gjurmë edhe për kujdesje direkte institucionale, se na nuk mundemi çdo javë me dalë edhe me pastru badoftë, për deri sa nuk ka gjoba, për deri sa nuk ka shenja që i kishin sankcionu, qytetarët për mës më usjel, ashtu me dëndez zjarë, me bo piknik, buzë, liqenit, me peshku se kemi po edhe shumë kanacet metalit që i lojnë peshkatarët, dhe ajo është shqetsuse, se mundën me gjithë metoda ma organike për me bo peshkeme dhe më smilon gjurëm të tyne për qindra vite. Po ashtu në liqenit e badovcit që am lja për shtypje është që nuk pat asë një kontenjer ose shport në beturinave, se një problem të rinë e hasim ne si aktivist në pastrimin e badovcit është se mbledhëm shumë thasë. Në badovës jam bledhë mbi 250 thasë në beturina brenda 4 aktiviteteve. Herën e fundit jam bledhë në rrët 72 thasë në beturina dhe nuk kemi një vend adekuat pas mbledhjes për ku milion. Kështu që ne jemi të detyru me thirë kompanin e pastrimit që të vime një kamionë dhe t'i marrë këto në beturina. Bashkunoni mirë me kompanin e pastrimit? Keni bashkunim të mirë? Në Valbona mundët me tregu për këtë punë. Po, shumë jemi të knaqën, si do mos herën e fundit kanuar me kohë se ka ndodhë një keqë kuptim, që kjo është problemi se nuk ka kërfar shaja, që asë mi orientu, nuk ka shaja, thjesht është si një vend i shkreti, braktisën, nuk ka shaja një ku mi orientu, për shambull, në cilë pjesë me shkumë. Masë i braktisur nga institucionet, por jo nga qytetarët. Po, flasë, jo, qytetarë ka shumë të dhe tash njerës po më shkruj në inboxe dhe po thojnë kemi po gepekun komplet që e kanë zbrozë në breturinave. Edhe ajo është e dëshmume se kemi gjithë na shumë gjonat shpisë, që ato shpisë, për shambull, ato vecese, ato plastikat, po, a dhe më thone, komplet, që shto jënë mësu njërës në cihajtë se uje i merë, aden, ose në male, ose aden gjemë që shto se me im shef, gjurëm të... Po e, në base kjo është pak të ne shëtësuse, se deri në brenda të shtëpit ne i kemi shumë pasër, mirë po jashtë, si kur e kemi një mendësi tjetër. Jashtë pragu të shtëpis, e kemi pak më problem të kapim dhe të pastrojmë atë pjesë, lagjen, trotuarin, ose ku... Edhe hargjojmë shumë, edhe hargjojmë shumë, jemi shumë konsumus për me pastru, dhe më thonë, se na jemi një vend që kemi kriza për ujë. Edhe kur është në pytja jo mania për me pas një shpit poster, hargjojmë shumë rrymë, hargjojmë shumë ujë, hargjojmë shumë burime që ato drejt për drejt tani ndikojnë ambijantë. Edhe qka për me ndotë natyren, tani krejt ato mbeturina që i kemi në shpe, renovimin, adin sa shpesh mu mdodhë... Jashtë dhere shtëpis, mi afton mështë i kemi mbranda, jashtë nuk është problem. Sa shpesh mu mdodhë për shambull me i thirë inspektoratin komunale, sa në mi ju që fotografi se shë kamionin të i hudhë, krejt ato mbeturinat e shpis në malë, në gërmin zonë të brojtë për shambull. E kjo është e papranushme. Po, Valbona, ju keni ngritur zërin edhe për parkun aventurave që do të bëjë në parkun e Gërmis, e përmendëm Mirushën, Badovcin, keni pas shumë aktivitete të cilat kanë qenë kritik direkte për institucionet. Nuk thojnë këtë, këta të hujtë është karota dhe shkopi. Dhe më thonë, këto jënë dy gjona që duhet më kombinu. Gjoba, por edhe vedisim. Sepse nëse flasëm për zonat thela, është shumë fështirë mi kontrolu si institucione. Zonat thela në malë kërshane, për shambullë, plët goma, hudhin. Ato jënë do biznese që merën me këto vulkanizera, që ka e thujnë. E tash, dhe më thonë, këto do të më kombinu të dyat. Edhe vedesime qytetar, edhe dora institucionale, edhe institucionet, gjithësësi. E po, sepse one nuk jam një pastruse e thjesht që e pastroj malin, u ljumaj të sene, po kjo është një loj proteste ndaj institucioneve, ndaj sjellëve qytetare, edhe këtë protest gjithësësi që po e shfrydzoja edhe kondër ndërtimit të parku të aventurave në një pejsazh të mbrojtur. Ka zona për rreth Gërmis që janë përshtatshme për një park t'il, sepse tash ka disa njerës që institucionalist që mundohen me na paracit neve ambientalistve si persona që
i rrëmbullaksoj me i rrethoj me therra ato zonat e mbrojtme dhe nuk lejojm zhvillim ekonomik. Tash na kur flasim për zhvillim ekonomik duhet me menduash ta zhvillim i qëndrueshëm ekonomik apo është diçka që përfiton një biznes, një kompani edhe sa është interesi i ngushtë apo i gjerë? Ajo është se na duhet me mendu edhe mas 50 vite, 100 vite qysh ka me qenë ambienti, çka kemi mi ulon gjeneratave që vinë. Pikrisht kjo është shqetësimi për, edhe jo vetëm imi, po gjithë qytetarëve dhe aktiv, për parkun e avanturave, sepse na e shohim që mas 10-20 viteve ajo zonë ka më zhvesh se rigjenerimi natyrali drojve ka më u bloku edhe pikrisht për këtë ngrisim shqetësimin që mendojmë që është shumë ligjore dhe arsyshëm, edhe sidomos kur kemi zonat mjaftushme me u ështëruj njëti aktivitet. Do më thënë, ua kemi borë gjeneratave të reja, rigjenerimin e natyrës? Pikërisht... Sepse ne kemi shkatruar, në veç anti pas lukës ka qenë... Nolin e kam, nolin edhe mbisat e mija, një pintimi kam inspirimi kryesor që se nuk është e letë me qeni motivun gjithë dhe ditë tjetës me bu një aktivitet për natyrën. Veç anti gjeneratat të reja, duke pas aktivitetet të tjera, përbash këta mbase... Kjo do tjetë më pak tërheqë se për ta. Pra ndaj të rriturit, ne duhet jemi shembul i fort, i një cus të vëndhenjë. Gjithësësi, se këta kanë më balafaqu me ndryshimet klimatike. Ato jenë fakt shkencorë që për gjithë ditë po i shohim. Edhe nëse, do me thonë, nëse ngritën temperaturat globale, qysh po parashikot, këta kanë me qenë drejt për drejt ndikun me këto pasoja që kanë me qenë e vështërsimi i jetës edhe për sigurimin e ushqimit edhe për eksistencë edhe për jetën, se nëse rritën temperatura tash paramendone me qenë 45-50 temperatura në Kosovë gjatë verës qysh kemi me përjetu nasi pleqë, se me ndohet 2050 një miliard njerës kanë mi hupë vendbanimet si pasojë ndryshimeve klimatike edhe na porrim po shikojmë, po bojmë bravo, në olit, pëse ka bo një aktivitet shumë të mirë, edhe nuk po angazhohemi si prinder, si gjyshër, për mu është një tradhti, unë e mendoj që është një tradhti nda i trive. Së po du me im lëfos, po edhe në olit, edhe shumë trive, ju thamë, bonu ma kërkus, mësë boni modest, kërkoni së është, ju keni mu balafaqu me këto pasoja. Duhet me qenë ma këmgullës, ma kërkus për këto kërkesaj shumë legjitime. E në olin e kemi shambullin ma të mirë gjeneratës dhe vetë, që gjdo aktivitet është ma spontore, ma aktivi, ma kreativi, se truni rrë shumë kreativë dhe gjithësësina duhet me shfrydzu këto, në që i shfrydzim. Sa ke arritur ti të shfrydzosh, po e që edhe në shfrydzim në thojza, pozitiv. Gjenerata bashkë moshatarët e tu që të mbledhësh mas vetës kur ke një organizu aktivitetet të ndryshme, ose e the edhe pak ma herë të ndrosh mendësinë, edhe në brenda në shkollë, edhe jashtë, edhe në shtëpitë e tyre. Si që tha Valbona dhe si që tha shumë... Sa viti ke pasur për ti filluar, më falë të lutën, pjesë e si qytetar aktiv? Si qytetar aktiv, në aktivitetet e mija të pare, kam fillu në moshën 16 vjeqare në lagjën time, duke u grumbullu shëqnia dhe duke na... Edhe në fakt në qatë aktivitet jëmë taku me Valbona se ka qenë një ndërbështetësët kryesore gjatë udhëtimit tim gjatë këtyne tre vjetëve dhe nuk thëmë që s'kam diku për shkak të disa përvojave të njerëzve të tjerë që nëmë kanë të regu një shoqe më ka thonë që të marë si shambu që kam qenë duke dosh me hedhë një letër në tokë por masi që të kera ndërmente dhe nuk e kom... Atë ka të këllim za shpesh. Jo, nuk ka. Por si që ceka, kjo duhet me qenë një luftë për bashkë. Kjo nuk duhet me qenë një luftë në Lmusës apo e Valbona Mustafës. Sepse të vetëm nuk mundeme me arritë asë gjë. Edhe motoja ju është, së bashko. Une e kom cik një postim timin që shumë letë është kërë fronë dreka, darka e pozitat punës,
me të ardhë me që të mrapa, po kërë më ledhë në bërlog, ato e shë që janë me që të vërtit. Sa i përket ndikimit nolit në rrethin e ti, e kemi pas intervenimin të parku heroinave. I kom pa një gjuhë seksiste ofenduse ndaj grove dhe për atë pozitë dhe atë venë mu ka duk shumë ofenduse. I kom shkru nolit, i kom dërgu fotot edhe kom thonë hajde bojna diqka. Edhe krejt barën e ka marrë noli, i kemi bledi sa sanë edhe sa veta, sa shokë kanë ardhë aty, 5-6. Do me thonë, nuk kanë hezitu asë një moment edhe kanë ardhë dhe nga kanë dimu. Këtu shihë, do me thonë, ndikimi juaj. Ndikimi edhe besimi ndaj asoj që ka bojnë. Edhe nuk është letë mi gjithë 6 veta që vinë, i kemi gry ato ullëset, i kemi hje krejta gjuhën ofenduse që ka qene ingravume, që kam i thonë, edhe i kemi ly, i kemi bo si trej ato ullëset. Nuk është letë me gjithë, si do mësë tri, kur gjithë dojnë me u knaqë, me dalë, e kjo është, që kjo është do me thonë ndikimi nolit, që është i pamohushëm. E the që është pështirë ti bësh 6 veta bashkë për të bërë pjesë e një aksioni, mirë po si u bë që ju u bëtë bashkë, një historik i shkurëtër i këti grupi shoqëror që të tarija aktive? Si duket, gjithë kemi bo aktivitete individuale gjatë jetës tonë përdeqme, në rrethin ku jetojmë, unë e kam gërmint si pik dopt, që e ka vite që i bëjë aty aktivitete, edhe falë medjave sociale, edhe disa takimeve spontane, se për shambull shpresa që kam qenë të pastru në gërmi, edhe ajo, me kritë familje. A ta qytetar që aty të ndimojnë? Nuk është se kanë ardhë? Shpresa i Sufi ka qenë me djalin, me mbesën edhe me motrën edhe tani kemi bo 3-4 orë aktivitet, i kemi shkëmby kontaktet edhe zakonisht gjatë aty në bisedave mësojmë shumë prej njëni tjetërit qysh me qenë model, jo vetë me pastru, po me reduktu që cekë edhe të gjitha të mbeturina, me reduktu prezencën e mbeturinave. Pra, gjithë jemi njerës qytetarë të profesioneve të ndryshme edhe rrujtje në ambientit e kemi marë si një mision tonin për hatër të rinis, për hatër gjeneratave që vinë, që me aboni, se është të dhemshme më rritë gjenerata tona të i menu që me gjujtë bërlog gjithkon është diçka normale. Edhe na kemi më rritë që atë fazë që njerëzve ju duke tash normale me gjujtë, edhe nuk i duke që po bëndi qka keqas nuk tërprohet, e kjo është fajë jonë. Si shoqëni, do me thonë e kemi normalizu një sjellje shumë të keqes, shumë jo qytetruse. Si mund t'ju gjenë qytetarët të cilët janë të interesuar të bënë pjesë e juja? Si mund t'ju kontaktojnë? Eventet, për shkakun kur kemi një aktivitet, po pak tash është pandemia dhe nuk po guxojmë me ftu shumë qytetarë për shkak të transportit. Mirë, po pandemia po kalon 2021-ën dhe pastaj do të kthehemi realitetit. Tash do të më ardhme. Dash edhe do të na vendisoj më shumë. Po, do të më ardhme aktivitete më konkrete. Po, tash për tash organizojmë event Facebook, e tregojmë kohën, vendin edhe kush do më bëshkangjit, është i mirë se ardhën, na vetë i blejmë ato thast, dorzat, ushqimin me sigurojnë vetë gjitha. Nuk keni bështetës që ju financojnë? Nuk kemi kërku, sepse tash është kriju një kulturë, hajtë se këta e pastrojnë, hajtë kjo organizatë, anë nuk kemi organizatë. Na jemi qytetar aktiv, aktivist për rujtje në natyre. Gjithë shka nga vullneti? Është vullneti jonë edhe është qëlimi jonë është mi vedisu qytetartë që se cëllë është përgjithsie se cëllët për me rujtë natyre. Kjo është. Nol, jemi krejtë në fund të bashkë bisedimit, që farë do të në këshilosht ti si një ambientalist? I ardhëshëm, i tash, i cili jesh shumë aktiv. Si një ambientalist të ri, do t'i kërkoj atë gjithë gjeneratave, jo vetëm rinis, por rinis në veçanë ti, që të vedisohen sa ma shumë për problemet në cilën jemi duke i haqë të ditë. E kemi pa gjatë pandemisë, gjatë fillimit pandemisë, si që anë ndikimi katastrofal kemi ne si njerëz ndaj natyres, kështu që të pakten bashkohuni kësilloj aktivitetesh ose organizoni kësilloj aktivitetesh në cilin janë për të mirën e shëqëris dhe janë për të mirën tuaj dhe janë për të mirën e të tjerëve. Dhe nuk ka asë gjëtë keqe për me mbledhë në veturina në cilin nuk janë tujat, sepse edhe pse... Kosova është e jona. Sepse Kosova është e jona, pikrësht. Dhe shpresoj
që në të ardhmen do të kemi sa më shumë 33-ja që do të ta bashkojnë gjithë, shpresoj që edhe institucionet tona do të ta shohin problemin e ambientit si një problem shumë të madh, sepse çdo ditë jemi duke parë degradimin e natyrës dhe sidomos liçeneve në Kosovë, lumenjve në Kosovë, dhe shpresoj që do të kemi sa më shumë sanksione, sepse pa bashkëpunimin e qytetarëve me institucionet, atëherë besoj që nuk mundet me ndodhë një ndryshim cilën ne jemi duke e dashtë. Valbona, kur për organizojmë një aksion të përbashkët në vitin 2021? Po sa të hiqet bora. Po sa të hiqet, atëherë kjo është premtim kështu publik. Edhe, ne do të vim atje bashkë. I fitoj gjithë qytetarët, sidomos monumentet natyrore, sidomos monumentet natyrore edhe kulturore, që janë edhe synimi i vizitorëve të huaj, do të merrojtë shumë, sepse po një përjapëm një imazh shumë të keqë të Kosovës. Cilat janë monumentet më të rëndësishme natyrore? Po i kemi Mirushen që kemi pastru edhe atje, i kemi dhe më thonë gjitha këto Brezovicen, Bjeshkët e Rugovës, këto janë për mu shumë të rëndësishme Mirujt, mës me i degraduë. Për mu është gjdo kodër, gjdo malë është i rëndësishme. Gjdo plame Kosovës është rëndësishme, por me gjitha këto janë... Po, natyra ka kriju për një arsye dhe kush jemi na me shkatru komplet një kodër për një përfitim një biznesi. Ta që kemi kodrën e Cërnushës, se onë jo më rritë të e shikuat kodrë që është të reziku prej një gurthysi. Për mua është gjdo kodrë, gjdo kodrin, gjdo malë është monument, sepse ato i kanë bërë gjeneratat për to kanë, nuk e ditë pëse a ka shkru një poet për një qandër trektore, kur s'kom ledzu. Të më thënë e frimzim gjithka, frimzimi dashnis, frimzimi emocione. Qysh është ajo poezia? O ju malet e malsis, fushat e gjëra me lule, edhe me atoj e kemi zhvillu në djenje patriotike, e kemi dosht vernin tone, jo me qendrat rektore, o në nuk e di që ka dollë, kemi bërat shumë, o autostradat e Kosovës, halo, edhe kur nuk kam e shkru, nuk i dhjet ndosht andërko. Do të me kriju infrastrukturën bazë të, bas nevojave tona, jo në bas të nevojave të biznismenve me zhvillu aktivitetin e tyne, që është, dhe më thonë, është një ekonomi komplet e paqëndrushme. Valbona Nol, faleminderit shumë, kishim dashur të bisedojmë shumë e më shumë, por ja, ka që kemi kohën e rezervuar. Ne do t'jemi krajuve gjithmonë, kështu e lam, pra në 2021 të bëjmë një aksion të përbashkët, ndërsa faleminderit edhe njerë juve, faleminderit edhe se cilit qytetarë që janë së bashku me një energji shumë pozitive dhe dashnin ndaj të drejtës, e ne duhet të vazhdojmë së bashku, nuk duhet të lejojmë të urejmë vendin tonë për shkak të disa njerëzve të këqin. Ky është edhe një mesaj të cilin e kam nxjerr nga Facebooku në faqen e tyre të qytetarëve aktiv, këtë e përmenda jo pa qëllim, sepse të gjithë duhet të jemi aktiv për të mbrojtur vendin tonë.